Vetëm 5% dhe serbëve të Kosovës mendojnë se presidenti Serbis Aleksandar Vučić duhet të jetë në krye të dialogut të shtetit të ti me Kosovën. Kurse 79% të anketuarve thonë se këto bisedime duhet të udhëhiqen nga njerëz kompetent me pjesëmarrjen e serbëve në Kosovë, përqindja tjetër preferon opsione tjera. Këto të dhëna u bën të ditur të martën në një hulumtim të bërë nga Qendra Humane Mitrovica, realizuar me komunitetin serb për çështjet më aktuale. Kur vjen puna të targat e veturave, konvertimin e tyre nga ato ilegale serbe KM në Kosovare RKS, e për çka ka edhe ujdi në Bruxell, 51% të anketuarve thonë se ndihen të mashtruar. E propozimin gjermano-frances për marveshe 35% e respondentve e quajnë aktrathie dhe vetëm 1% si diçka të mirë. Një gazetar nga Beogradi duke parë këto rezultate thotë se në krejt procesin e dialogut, Serbia është më e dobët se Kosova. Si pas ti, shteti serb zguzon të përmend kushtetutën, kurse ai kosovar po, dhe se me ujdin e fundit Serbia de facto e de jure ka pranuar Kosovën. Gospodin Kurti, kao sadašnji premier Republike Kosovo, kaže... Kemi rastin tani që zotri Kurti si kryeministër i Republikës së Kosovës, thotë që bashkësia e komunave serbe e tillë si është prezantuar me këto parime nuk mund të formohet, sepse kjo nuk është në pajtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Tani kemi paradoks që kushtetuta e Kosovës është më e vjetër nga ajo e Serbisë, pra më e fuqishme të jem më konkret. E një gjë tjetër e hulumtimit tregoi se 79% të anketuarve nuk mund të thonë lirshëm publikisht mendimin e tyre. Derisa 21% po, në aspektin e sigurisë 1% ndihen plotësisht të sigurt, kurse 32% deri diku. Ndërsa 29% ndihen plotësisht të pasigurt, kurse 38% deri diku të pasigurt.